Përshëm detje shikues të nderuar, u takuam për sëri së bashku në emisionin ton të radhës. Tema e sot më të cilën do të diskutojmë është suksesi dhe aspekti psikologjik i sfidave. Për të diskutuar këtë tem të ftuar në emision, kemi profesoreshën e minjohur Mimoza Shahini. Përshëm detje profesoreshën. Përshëm detje e rëtë, mirë se vjenë. Êshtë knasi që dhe herë të kemi pjesë të emisionit. Edhe për më që thashtu. Me që tema jonë e diskutimit ka të bërë në aspektin psikologjik të sfidave, a mund të nga të regoni një lutëm se sa e letë është të arrijet suksesi? Arritja e suksesit nuk mund tjetë e letë, sepse ngërthen shumë element brënda vetës. Ne edhe në misionin e kaluar kemi folur paka shumë për çfarë definon suksesin, dhe duke qënë se është e nevojshme që individi në objektivat të cilat i avem vetës vetë për të arritur një sukses të caktuar, sepse çdo individ mund të ketë definimin e vetë suksesit. Por çfarë do lloj suksesi që të kërkoj, ajo do të hasi në pengesa për faktin sepse zakonisht suksesi është i përcaktuar nga vlerat dhe besimet tona në raport me një objektiv të caktuar. Për shembull, nëse marrim një student i cili do të përfundojë një universitet të caktuar, do thotë ai duhet që të gjitha qëndrimet dhe atributet e vetë ati vendosi në përputhje me objektivin që i ka vënë vetes për qënë një student i shkëlqyer. Libo, në këtë rrugëtim, sigurisht ai do të ketë pengesa, të cilat mund t'jenë individuale, mund t'jenë kontekstuale, mund të lidhura me infrastrukturën, mund t'jenë me vëllin ku ai banon e tjerë, mund të lidhura ngushtësisht edhe me filozofinë e mësimdhënies brenda institucionit. Pra, po ta shikojmë, ekziston një lloj marrëdhënie midis individit dhe suksesit, dhe në këtë marrëdhënie gjithmonë ka përpatur sfida. Profesoresh, a mund të na tregoni ju lutem se si ndahen sfidat? Po, në përgjithësi, me qënë se është një lloj marrëdhënie arritja e suksesit, atëherë sfidat mund të jenë të lidhura për shembull me vetë individin, janë disa procese që zhvillohen brenda individit dhe që mund të ndikojnë në arritjen e suksesit. Në anën tjetër mund të jenë edhe familjare, sepse është një raport me familjen dhe pritjet të cilat ka familja në raport me suksesin të cilin ja ka dhënë vetes individi. Në anën tjetër mund të jenë të lidhura me biznesin, për shembull në rastet kur individi e shikon suksesin brenda një kategorie të punës së vet, por në anën tjetër mendoj që ekzistojnë edhe sfida shoqërore. Sfida të cilat janë të lidhura me besimet rreth suksesit. Pra po si ta shikojmë, ekzistojnë disa faktorë të cilët mund ta përcaktojnë nëse një njeri e mbrin apo jo suksesin. Nga aspekti personal i secilit individ, a mund të na tregoni ju lutem se si mund të ndahen sfidat e këtij aspekti? Shikoni, individi sigurisht që luan një rol të jashtëzakonshëm. E para mendoj unë është që nëse personi i cili ka vënë një qëllim vetës, ka besime të cilat nuk janë të përputhshme me dëshirat, atëherë sigurisht që ky person ka me pas vështirësi për me mbrit një sukses. Le ta marrim për shembull që nëse një individ dëshiron që të bëhet një biznesmen i fuqishëm, të zë, edhe në anën tjetër besimi është që unë duhet me qenë një njëri shumë i mirë, shumë i kujdesshëm, duhet të mandi për çdo hap të cilin unë e bëj. Normalisht ky njeri është pronë e asaj që do të dështojë në pengesën e parë, sepse nocioni apo besimi të cilën ai ka për arritjen e suksesit të tij nuk mund të jetë ashtu. Për faktin sepse ne e dim shumë mirë që një mungesë, një buxheti, ta zëm një gjë fare e thjesht mund ta sfidojë individin, sepse për ta mbritur objektivin të cilin e don. Kështu që është mirë që individet të kenë besime të cilat janë të përputhshme dhe me vlerat të cilat ato i kërkojnë në një sukses apo në një biznes të caktuar. E dyta mendojnë që shumë e rëndësishme është vetë besimi i individit. Është shumë e njohur që njerëzit që kanë vetë besim të ullë janë më pak të prirur të arrinë suksesin. Dhe kush është arsyeja? Është për faktin sepse ato çdo pengesë të cilën e ju del, nuk e shikojnë si pengesë të cilën duhet ta kapërcejnë, por e shikojnë si një dështim. Pra, nuk mundem më marr me këtë pengesë, edhe bëhen pronë e dështimit. Arsyeja mendoj unë që e thellon edhe më shumë faktin e dështimit, është se njerëzit të cilët kanë vetë besimin e ullët, preokupohen jashtëzakonisht me percepcionin që të tjerët kanë për ta.
Që sa do që mundohen për me mbrit një gjë, një sukses, për shambull, qofte edhe në shkollë, le ta marim një nxënës i cili shkon në shkollën 8-vjeçare. Ai fëmijë e shikon veten më ulët se tjerët, dhe në momentin që tjerët për shambull e përqeshen për një gjë fare të vogël, atëherë për të është shumë e rëndësishme ky qëndrim të cilën mbajnë të tjerët, për shkak të vetbesimit të ulët. Sepse po të jetë një person me vetbesim të lartë, nuk i jep kaq shumë peshë asaj se çka mendojnë të tjerët për të. Dhe e bën sfidën më të lehtë për të, sepse arrin ballafaqohet me të më lehtë. Dhe kjo ndodh pothuajse edhe tek njerëzit e rritur. Në anën tjetër e dim dhe njerëzit të cilët janë të suksesshëm janë njerëz të cilët kanë një mendim pozitiv. Janë të drejtuar drejt shikimit të anës pozitive të gjërave. Pse është më rëndësi me kuptu këtë? Për faktin sepse dhe nëse kanë pengesat ndryshme, nuk fokusohen në anën negative të pengesës, por fokusohen në anën pozitive, në atë që mësojnë prej asaj pengese. Ndërkoj që njerëzit të cilët kanë të menduar negativ, e kanë tendencën me pengesën e parë me thëmë, mu gjithmonë më do të kështu. Që unë adin nuk muj me ja dalë, unë s'muj mu balafaqu. Në kjo është një mënyrë pesimiste apo negative e të menduimit individit dhe kthehet në një sfidë serioze për faktin sepse e thash edhe më përpara. Të mbrish suksesi duhet çdo ditë balafaqohesh me sfida. Dhe në momentin që ti ke dhe të menduari negativ, atëherë bëhet një mur shumë i trash për para te dhe kjo nuk të lejon ty masandej për me u balafaqu. Tjetër mendoj unë është edhe e lidhur ngushtësisht me mënyrën se si individi shikon marrëdhënien me të tjerët. Në suksesin tonë të përditshëm, çfarë do të qoftë ai? Sukses personal, në jetën personale, sukses akademik, në jetën akademike, biznesore, artistike, çfarë do lloj biznesi që ne kemi, jemi në marrëdhënie me njerëzit e tjerë. Dhe mendoj që pengesa më e madhe që ndodh njerëzve është që ata kanë frikë ta eksplorojnë marrëdhëniet e reja që krijohen drejt suksesit. Dhe kjo vjen nga një marrëdhënie e hershme në fakt, që quhet atashim, apo që është lidhja biologjike, cilësore që krijohet midis individit dhe figurës për kujdese, që në shumicën e rasteve është nëna. Bile Freudi thot një shprehje që marrëdhënia të cilën krijon foshnja me nënën është një marrëdhënie unike e dashurisë, në të cilën fëmia formson çdo lloj marrëdhënie që do të krijojë në jetën e vet. Pra, ai tekson forcën që ka krijimi një marrëdhënie të shëndoshë në fëmijë. Po e vë teksin edhe një herë tjetër në këtë, për faktin sepse kurdo në jetën tonë, çfarë do lloj moshe që ne kemi, kur jemi duke mbritur një sukses, gjithmonë kur kthejmë kokën mbrapa, i referohemi shumë atributeve pozitive që kemi pas në fëmijëri dhe nuk është jo e zakonshme kur i pyesim dikën që kujt i falenderohesh për suksesin që kemi mbritur, nuk dua që ta banalizoj, por në pjesën më të madhe thon prindërve të mi. Shumë pak njerëz i referohen vetes për të që suksesi më dedikohet mua. Por besoj që ka të bëj pikërisht me këtë që jam duke e përmendur. Që janë prindrit, ata dhe cilët në fëmirin e hershme, kryojnë një atashim të sigurt me ne, apo ne me ata, dhe kur e kemi të sigurt, ne jemi eksplorus, nuk kemi frikë nga sfidat, nuk kemi frikë as nga emocionet negative, sepse shikojmë ato si pjesë reale të jetës, por që ndonë nëse kemi atashim një të sigurt, ale jemi njerës që jemi të prirur për të fajsuar të tjerët, jemi të prirur për të parë anë negative të marrëdhënies, jemi të prirur të kemi frikë nga gjërat e papritura, nga gjërat që nuk i di mirë, që e gjithë kjo e influencon edhe e pengon, apo është një barierë serioze për të mbritur suksesin. Çfarë do lloji që tjetë ai? Qoftë në shkollë, qoftë në jetën studentore, qoftë edhe në jetën profesionale tonë. Pra, po ta shikojmë suksesi që ne mbrim, i atribuhet të shkuarës sonë. Dhe nuk mund të themi që dikush që mbrin suksesin e mbritja atë për një ditë, edhe nuk ka dhe të duhet ta kuptojnë sidomos të rinjtë të sotëm, për të cilën unë kam një mesazh për ta, që për të mbritur suksesin, suksesi nuk është i një dite. Suksesi është një kontribut apo mund të them një investim serioz drejt ti. Dhe të rinjtë për këtë arsye duhet të jenë më të përgjegjshëm, duhet të jenë më të organizuar, më të planifikuar, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të mbrish suksesin.
nuk ngrihet suksesi duke ullur, si që shikojmë sot për shambull në një dise, një i ri ullet në një kafe duke vendosur bastore, fiton 10.000 euro dhe thot jam i sukseshëm. Ai nuk është sukses. Ai mund të jetë një arritje momenti, por ai nuk të garanton as pak sukses në jetën tënde si individ. Gjë që ka plot elementë të tjerë të cilët mund ta dëmtojnë do të qëllimin për me ngritë suksesin, sepse një tjetër është janë dhe problemet emocionale apo problemet e shëndetit mendor. Shpeshherë njerëzit të cilët janë depresiv apo kanë probleme serioze me personalitetin, sidomos për përmend me personalitetin, mundet kenë pengesa për të ngritur suksesin. Megjithatë, ka disa njerëz të cilët kanë probleme me personalitetin e tyre, por janë të suksesshëm deri në një pikë. Do mund të mbrin qëllimet e tyre dhe të ndihen suksesshëm që e mbritën atë, po shpesh herë devalvohen pasaj nga mjedisi, sepse suksesi i tyre nuk është në përputhje me karakteristikat e personalitetit. Sepse edhe ju vini nga fusha e psikologjisë dhe e dini shumë mirë që njerëzit të cilët janë anksioz mund të jenë suksesshëm, për faktin sepse janë detajista. Dhe çdo gjë e paraprgatisin më përpara në mënyrë që të mos ballafaqohen me të papritura. Dhe kjo i bën të suksesshëm. Dhe shpesh herë në praktikën time klinike disa njerëz do të thënë, pse të ta heq ankthin? Sepse ankthi po të bën suksesshëm. Por ata e vuajn shumë faktin që kanë ankth. Kjo që nëse shikojmë faktorët, ato janë në aspektin individual, do të janë të lidhura me çdo lloj dinamike që e forcon apo e ngadalëson, nuk do të ja termin e ngadalëson, po e zbut bukurinë e personalitetit të dikujna. Dhe faktorët sigurisht janë shumë lëshë. Kulime të aspekti emocional. Sa duhet të kushtojmë rëndësi këti aspekti në mënyrë që ne ti kontrollojmë dhe të zhvillojmë emocionet tona në situata të ndryshme për balë të cilave jemi në jetën e përdeshme? Mendoj që kontrollimi emocional është një nga çelësat e suksesit. Për faktin sepse rregullimi emocional është një komponent e rëndësishme e inteligjencës emocionale dhe zakonisht ajo shkon edhe me dy komponente të tjerë. Një është shprehja emocionale, mënyra si shprehim ne emocionet, edhe e treta është mënyra si ne i monitorojmë emocionet. Dhe sigurisht që në karrierën tonë gjithmonë kemi parë njerëz që mund të jenë të dishëm, që mund të jenë shumë përmbajtësor, po për shkak se kanë vështirësi të kontrollojnë emocionet e tyre, produktiviteti i tyre bie. Dhe kjo shikohet si një pengesë serioze për me mbrit ata suksesin. Ose edhe vetëm monitorimi emocional. Për shembull, nëse dikush do me qenë i suksesshëm në një prezantim, ta marr fare të thjeshtë, sepse suksesi definohet nga momenti që ka do me mbrit, atëherë një person i cili nuk është në gjendje me vetë monitoru emocionet e veta, kur ai po bëhet monoton, kur emocionet e tija nuk janë në përputhje me atë që ka është duke të reguar, kur emocionet e tija e ka përcen atë nivelin e shpresë të tyre, sigurisht që ky person do të dështoj nuk mund të arri suksesin e vetë në atë prezentim të cilën e ka patur. Prandaj Herolin, pyetja jote është shumë e rëndësishme dhe mendoj që njerëzit duhet të investojnë në këtë element të suksesit që është kontrolli emocional, shpreha emocionale dhe monitorimi emocioneve. Askush nuk e don në karrierën e vet. Nuk e don dikën që është koleg, le ta marrim koleg që nuk din me kontrollu emocionet, sepse të merr energjinë. Nëse ti je fokusuar në me bëti çka në mënyrë produktive dhe mirë, ti duhesh me shpenzu kohë me kontrollu emocionet e dikujt që është afër teje. Pra, ne sot shkojmë drejt grupit, a din punës në grup dhe kërkohet jashtëzakonisht shumë që personat të cilët punësohen apo bëjnë pjesë e ekipeve të punës për me mbrit një sukses në organizatë apo kudo, duhet të jenë njerëz të cilët kanë një inteligjencë emocionale të lartë. Ku kontrolli emocional sigurisht është komponentë e saj. Ndër faktorët kësh për të pasur sukses është edhe inteligjenca. A mjafton vetëm të jemi inteligjent, apo duhet të shikojmë edhe faktorët e tjerë? Inteligjenca është një nga elementet më të përfolura në raportin asaj që sa bëhet i suksesshëm dikush nëse është apo jo inteligjent. Pajtohem deri diku që inteligjenca është një element i rëndësishëm
për faktin sepse është e lidhur ngushtësisht me mënyrën se si ti përdor dijet e tuja, mënyrën si i krijon ti dijet e tuja dhe mënyrën se si din ti shpërndash dijet e tuja. Do të thënë sa më inteligjent që ti je, aq më të shprehur ai ke këto nocione. Dhe është e ditur që persona të cilët kanë inteligjencën e ulur janë më të prirur të jenë pasuksesshëm për faktin sepse komponentet e ose gjithmonë e kanë më pak se të tjerët. Mirë, pa ajo që po vëmë re, më thënë tashni, është që inteligjenca në vetvete nuk përbën bërthamën e suksesit. Është element i rëndësishëm, por nuk përbën. Nëse individi nuk din të vendosi interesat e veta apo njohet e veta në përputhje me nevojat e të tjerëve. Le ta thjeshtoj këtë. Nëse ju doni me ndërtu një organizatë dhe jeni një biznes dhe jeni shumë i mençur, sigurisht mençuria nuk të bën punë nëse ti nuk e ke edhe bazën financiare, nëse nuk e ke një filozofi të qartë asaj që produkti ju si do të ndikojë te konsumatori. Do të thënë sa do të përfitojë konsumatori nga produkti jot. Sepse ne e dimë që konsumatori sot është inteligjent. Nuk e përcakton më suksesin sa bukur e ke paketuar diçka, por sa është e dobishme për të ai produkt që po merr. Pra po ta vëmë re, këtij personi nuk do të mjaftoj vetëm inteligjenca, po do t'i duhen edhe shumë komponente të tjera të cilët do ta formojnë suksesin e tij. Kjo që po inteligjenca është e nevojshme, është komponente e rëndësishme, por nuk mendoj që përbën çdo gjë sepse unë njoh në jetën time njerëz plot inteligjent, të cilët nuk kanë ditur ta përdorin inteligjencën e tyre. Janë njerëz të cilët si themun i dorëzohen fatit. Dhe në momentin që i dorëzohen fatit, pse unë jam inteligjent dhe njerëzit duhet vinë tek unë, duhet më shohin mua, duhet më inkurajojnë mua, kjo nuk të bën të suksesshëm. Pra ti duhesh me pas dhe strategji të shëndosha për me kërku suksesin. Sepse ai nuk vjen te ti vetëm pse ti je inteligjent. Nuk e di a qesh e qartë. Në përgjigja juaj ishte shumë e shumë, profesionisht. Për të pasur sukses, a duhet çdo herë të mbështetemi në vetveten tonë dhe inteligjencën tonë, apo duhet të kemi rreth vetes tonë njerëz të afërt dhe profesional, të cilët do të na këshillojnë në mënyrën e duhur? Shumë pyetja jote është mjaft komplekse dhe mendoj unë që edhe përgjigja do të jetë komplekse, por do përpiqem ta bëj të thjeshtë. E para punës, unë si individ apo si person duhet kemë e para ato që përmendëm pak më përpara, të kemi ide qarta çfarë unë quaj sukses, ku unë du me shku për me arrit suksesin, çfarë strategjisht unë do të përdor për të arritur të suksesi, dhe normalisht që këto përcaktojmë dhe nga inteligjenca ime, se sa më inteligjente që të jem, aq më të lehtë kam ta bëj dhe të qartë rrugën time drejt suksesit. Nën komponenta e inteligjencës. Por për të arritur suksesin nuk është e mjaftueshme vetëm kjo, sepse ne na duhet mbështetja e njerëzve të cilët kemi për rreth. Nëse një grua, ta zëm, apo një bashkëshort dëshiron që të ketë sukses, definitivisht do t'i duhet që të ketë dhe mbështetjen e partnerit, sepse ti nuk mundesh mu fokusu vetëm në sukses, sepse ke dhe role tjera sociale, mund t'jesh nën, je nëna një fëmijë i cili ka nevojë për ty, mund të jesh bashortja që nga nevojë bashorti. Pra interesat ndohen dhe në momentin që ne kemi një person i cili na mbështet, ai pak a shumë apo ajo, pak a shumë frymëson rrugën tonë drejt suksesit. Kjo është mbështetja. Në anën tjetër, nëse ju jeni një student dhe dëshironi të mbrini sukses, sigurisht ju nevojitet mbështetja e prindërve. Sepse sado i mençur që të jeni ju, sado inteligjent që të jeni ju, studimet e tuja do të kërkojnë edhe mbështetje financiare, do të kërkojnë edhe mbështetje morale, mund të kërkojnë edhe gjëra të tjera. Pra, ne mbetemi në atë që dhe rreti ynë familjar, njerëzit e afërm tan, duhet të kenë një mirëkuptim në këto ballafaqimet tona me sfidën për ta mbritur suksesin. Por në anën tjetër, një gjë e cila mua më brengos jashtëzakonisht në kohët e fundit është mënyra se si shoqëria e shikon suksesin. Më thënë, a përputhet suksesi im individual, apo ajo që ka unë kam përcaktu për me mbrit, me atë të cilën e pretë shoqëria. Sepse ju mund t'jeni njëri shumë ambicios dhe të mbrini në jetën tuaj, por ajo mbritja jote të mos konsiderohet sukses nga të tjerët. Dakor? Mos konsiderohet. Për këtë arsye, mendoj unë që një nga pengesat individuale të cilat ne duhet i kapërcejmë, është koncepti të cilën ne kemi për veten. Pra, unë e ndjej suksesin tim, sepse brenda vetes sime kjo është përmbushja ime.
dhe nuk është e thënë që tjerët duhet pajtohen se s'bën për ta konsideruar këtë gjë sukses. Prandaj në për t'i dhënë për ta përmbledhur atë pyetjen të cilën ju bët, është që ne formësojmë suksesin tonë nga pritjet tona, por sigurisht që gjithmonë rreth këtij formësimi ka përpatur pengesa. Sepse ju mund të jeni një menaxher shumë i mirë, e ta marrë si menaxher i një biznesi, të jeni inteligjent, të dini qartë se kush është suksesi brenda organizatës, bile të jeni më të qartë edhe se vetë drejtuesit e organizatës, por çështja është se sa të lëhapësirë organizata për t'i bërë ti jetë, për t'i jetësuar këto dëshira të cilat ti ke dhe të mbështetura ndoshta mbi shkencë, të mbështetura mbi të dhëna. Por puna që ndoshta udhëheqësia e asaj organizate nuk pajtohet me ty sepse është i orientuar vetëm në krijimin e produktit dhe nuk i intereson as mirëqenia e punëtorëve, nuk i intereson as infrastruktura brenda dhe mund ta mbrisë suksesin dhe duke ia ulur rrogat nga pak punëtorëve, e rëndësishme është që e mbrin objektivat e veta. Ju jeni një person goxha i mirë, goxha me mendje të tillët, shumë mirë dini se çfarë është suksesi. Por do të pengoheni nga infrastruktura, qoftë njerëzore, qoftë edhe fizike, të cilët e ka organizuar biznesi juaj. Dhe bëja mund vinë natyrshëm çfarë duhet bëjë në këtë moment një njeri, mendoj që gjëja që duhet bëjë, duhet ta lejë atë punë. Kjo është përgjigje e thjeshtë, pavarësisht se ajo mund të ketë kosto të mëdha financiare, sepse çdo kush hyn punë për një, por mendoj që kostoja morale është dhe përjetimi emocional është shumë më i rëndësishëm se sa i financiar, sepse ti mund ta marrësh rrogën ja 3 vjet goxhat mirë, por jam e sigurt që pas 3 vjetëve do të kërkoni ndihmë psikologjike se do të jetë e pamundur që të ballafaqoheni me këto sfida që janë jashtë kontekstit të suksesit të individit. Si duhet ta konceptojmë egon ton në shoqërimin tonë drejt suksesit? Ajo që është e nevojshme mendoj unë që ne duhet të jemi duhet ta frenojmë egon ton në rastet kur mendojmë që na pengon për me shku drejt suksesit. Sepse shumë njerëz e kanë vështirë ta bëjnë këtë. Nëse e marr për shembull në egon profesional, le të jap një shembull të thjeshtë. Dikush mendon që është i suksesshëm si profesionist. Dhe sa herë që është përballë klientëve, nuk arrin ta frenojë këtë egon e vet për me i tregu dikujt që është i suksesshëm. Në të rast, egoja ti bëhet pengesë për me qenë një më i suksesshëm. Që gjithmonë ne duhet ta mund të jemi të vetëdijshëm për momentumin në të cilën ne jemi dhe të përpiqemi që realizimet tona ti bëjmë në përputhje sa më të mundshme me mjedisin, por kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet ta sfidojmë mjedisin. Unë nuk është pak që ta përsëris që historia e njeriut nuk ka ndryshuar nga njerëzit konformist, nga njerëzit të cilët janë pajtuar me çdo gjë që kanë pasur për vetë. Në historia e njerëzimit gjithmonë ka ndryshuar nga njerëzit të cilët kanë patur një vizion për te asaj të përditshmes. Kështu që do doja që askush të mos stopojë së ndërruari për të mbritur diçka nëse mendon që i ka kapacitetet për me i mbrit. Sigurisht që do ketë sfida, do ketë çdo ditë. Por bukuria e njeriu që ndron mbi atë sa mëson ti mbi sfidën, sa din ti të ngrihesh mbi atë sfidë të cilën ti e ke je ballafaquar. Dhe asnjëherë të mos kërkoj që ti je në pajtueshmëri me mjedisin, se s'ban në pajtueshmëri me prindrit, në pajtueshmëri me partnerin, në pajtueshmëri me shoqërinë dhe duke qenë gjithmonë duke luftuar midis vetes dhe të tjerëve. Pra një njëri që e din se çfarë don, nuk duhet asnjëherë të stopoj që të mbërri atë që don. Profesoresh, për deri sa angazhimi jo në profesional kërkon angazhim maksimal, a mund të nga të regoni një lutëm se si duhet të kujdesemi që këtë angazhim profesional mos të kthejmë në konsumim profesional? Konsumimi profesional është një nga sindromat shumë të shpeshta në fushën e shëndetit mendor, por jo vetëm, për faktin sepse ngërthen faktorët individual për të cilën ne folëm pak më përpara, të cilat vlenin edhe për pengesa drejt suksesit, sepse një pjesë e mirë e njerëzve shikojnë suksesin më shumë përmbështetur në karrierë, në mënyrën se si ti e ndërton karrierën. Dhe faktorët individual të cilët ne i përmendëm më përpara, qoftë vetë besimi i ulët ose besimet jo të përshtatshme me nevojat ose të menduarit negativ, duke që janë më pronë e asaj që individët të zhvillojnë probleme me sindromin e djegjes profesional që quhet,
në mjediset profesionale. Por ajo që është vënre, dhe nga disa studime të cilat janë bërë edhe në Kosovë, besoj që mbështeten edhe në vendet e tjera, është parë që sindromi i djegjes profesionale është më pronë e organizatave të cilët nuk kanë një sistem të qartë të shpërblimit apo të ndëshkimit. Pra, punëtorët nuk e dinë se nëse unë më rrij sukses, a do shpërblim apo nuk do shpërblim. Bile shumë interesant që në tek neve ka një lloj eksperiencë që në fund viti shpërblehen punëtorët më të mirë, dhe ajo çka është e çuditshme, punëtorët nuk shpërblehen mbas performancës, por shpërblehen në bazë të disa kritereve që i ka ndërtuar ai që e drejton organizatën. Kjo që është treguar që në organizata që nuk ka sistem të mirë fill të shpërblimit dhe që punëtorët nuk i dinë këtë, është parë që ata janë më pronë e sindromit të djegjes profesional apo të konsumimit profesional. Tjetër është parë që në organizatat ku nuk përfshihen risit të cilat i sill individi brenda organizatës, apo nuk përfshihen punëtorët në vendimmarrje, apo nuk ka një kohezion midis grupit që e menaxhon organizatën, është parë që ata janë më pronë e zhvillimit të sindromit të djegjes profesional. Dhe një edhe në tjetër është që kur individi ka, si me thënë, pritje ndaj punës, dhe ka pritje nga personeli apo dhe nga vetja e vetë, për ta bërë një punë sa më mirë, dhe kur të pritje nuk përputhen me kërkesat që ti ofron një disi, përsëri personat bien në sindromin e djegjes profesional. Ky sindrom është shumë i shpesht, por unë mendoj që njerëzit të cilët janë të suksesshëm me që jemi të ndalur në të cilët kanë strategji të shëndetshme për ta ngritur suksesin, nuk janë pranë e sindromit të djegjes profesional. Zakonisht kjo ndodh vetëm tek personat të cilët punësohen në mjedise që shkojnë komplet kundra vlerave dhe besimeve të cilat i ka individi për suksesin në karrierë. Pra, është shumë komplekse dhe është prevalente, konsumimi profesional është prevalent, sidomos gjatë kohës së pandemisë ka qenë shumë i pranishëm. Bile për mua ka qenë shumë interesant kur një doktor është reklamuar në televizion për shkelje të detyrës së tij profesionale, kur në të vërtetë reagimi i tij ishte një reagim i pastër i konsumimit profesional. Dhe ajo që më ka çuditur është që askush nuk e ka çuar mendjen për ta menduar këtë gjë. Për ta menduar, që më vjen shumë mirë që e bëri pyetjen, se shpeshherë në karrierë ka plot njerëz të cilët bëhen prej sindromit të djegjes profesional, edhe askush nuk kujdeset për ta. Dhe kjo është, mendoj unë, shumë e gabuar. Çdo institucion, çdo organizatë duhet të ketë strategji të qarta se si punon në mirëqenien e punëtorëve të vet, por edhe të ketë strategji se si ta në çfarë duhet bëj punëtori nëse është pronë e sindromit të djegjes profesional. Duhet më pas, me hapa se çfarë duhet bëj. Sepse kjo tregon një kujdes më të mirë për punëtorët, por në anën tjetër tregon edhe një filozofi shumë të qartë të personit që e drejton atë organizatë se çdo të thotë sukses. Sukses edhe një herë tjetër nuk do të thotë vetëm produkti, por suksesi sot lidhet me kënaqësinë e konsumatorit, jo me ofrimin e produktit. Kjo që është tempësore për ta kuptuar këtë, sepse jetojmë në një shekull ku cilësia e jetës, qoftë për mua si individ brenda familjes, qoftë për mua si individ brenda institucionit, është shumë e rëndësishme dhe formson filozofinë e krijimit të organizatave sot. Profesoresh, ju faleminderit shumë që ishi pjesë e emisionit. Jeni e mrekullueshme si çdo herë. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ky ishte emisioni ynë për sot. Shpresoj se jeni ndarë të kënaqur me atë që ka diskutuar.